për kohën. Shumë faleminderit edhe për analizën e informacionin. Mirë, shkoj tek Aida, e kam në këtë çast Aidën lidhur me ngjarjen e fundit. Po, Aida, çfarë ka ndodhur? Atëherë të paktën nga informacionet apo nga burimet që unë kam pranë Ministrisë së Drejtësisë, sigurisht, për te faktit që pak minuta më parë Ministria e Drejtësisë sapo solli një njoftim ku thotë që nuk ka asnjë gardist të vrarë, gardian të vrarë apo të plagosur. Nga ana tjetër, informacionet, sigurisht të parat, janë që bëhet fjalë për një të dënuar. Emri nuk po e them për te faktit që unë disponoj për të mos gabuar dhe për të mos u alarmuar, por bëhet fjalë për një të dënuar me Sokol Mjaçaj. Edhe njerë? Sokol Mjaçaj. Jo, në mos gaboj, unë di një emër tjetër në fakt që dyshohet të ketë marë peng, në thonjë za burgun e Peqinit, dhe aktualisht të gjithë të burgosurit nga informacionet që unë kam janë gëllur në përdoma, por ajo se qëfar do të ngrim të pikpyetje nëse një gjë e tjilë do të ishte vërtet, bëhet fjalë për një dënuar me 32 vite burg nga drejtësia shqiptare për vrasjen e dy personave në shtetin anglez. Ajo që ngrim pikpyetje është se qëfar ka ndodhur në atë burg dhe ku e ka marrë armën. Pra praktikisht Shqipëria që të ketë pasur një përplasje me gardianët e burgut duke arritur të marrë armën. Atëherë, informacionet që vijnë të paktën në redaksinë e Euronews-it është se nuk ka asnjë gardian të vrarë apo të plagosur. Dyshohet se ka një rezistencë. Ja ta mbaroj, Aida, të lutem. Dyshohet se ka një rezistencë nga disa të dënuar pas nisjes së vendimeve për t'i futur në regjimin e posaçëm 41 bis. Bëhet fjalë për burgun e sigurisë së lartë në Peqin, mbahen të dënuar këta persona për krime të rënda dhe burgim të përjetshëm, por pasi është marrë vendimi për t'i kaluar në regjimin e posaçëm 41 bis, ata kanë bërë kryengritje dhe për këtë arsye ka pasur një përplasje, por informacionet që të paktën i vijnë Euronews-it është se nuk ka asnjë gardian të vrarë apo të plagosur ashtu siç përmendet ti më herët, megjithatë mbetet për t'u konfirmuar në vijim nëse ka apo jo diçka të këtij lloji apo jo. Patjetër, është diçka që mbetet për të konfirmuar sepse bëhet fjalë edhe për diçka që sapo ka ndodhur dhe uroj shumë që realisht të mos ketë dhe situata të qetësohet, por megjithatë shpeshherë të burgosurit, sidomos kur bëhet fjalë për të futur në regjimin 41 bis, e kanë kundërshtuar her pas here duke e konsideruar si një dënim të rëndë për ta një regjim të tillë. Okej, mirë. Gjithashtu presin si të reagojë.